Motra më ka dek, që një muj ditë e dy muj ditë, më ka më përvlu e më ka mytë krejt, më ka mytë krejt, veç të kojtë, i mërti qato e këtë motër s'kam. Kushëllime mas pari? I kam, po janë nuk janë të ojë zemre. Dy motra i kam bësevot, as janë kujdes për ta, as janë konë varrim, i ka lypë krejt, as janë konë me pokur, N'durt mi ja vdek, në terapi u konë, po po ka allak, por e jo. Kanceri, një thëshin kanceri, kanceri, kanceri ma myti. Më më ka përvlu në zemër. Jemi takuar edhe një herë me juve, po. pas, para një viti jemi takuar me ty, po, me motrën bashkë. Po, motra më ka dek, që një muj ditë e dy muj ditë, Më ka më përvlu e më ka mytë krejt, më ka mytë krejt, veç të kojtë, i mërti qato e kom po, tjetër motër s'kam. Kushëllime mas pari? I kam, po janë nuk janë të ojë zemre. Dy motra i kam bësevot, njënë të nalë, as janë kujdes për ta, as janë konë varrim, i ka lypë krejt, as janë konë me pokur, n'durt mi ja vdek, as ja kam prit pomet, as kam qitë karrika, As kam në shamia kurrë për mërzit në që dek, keshin, keshin, motra më ka dek, më ka përvlu, që ma në me vogla motër për krejt. Ti që në lidhur shumë me ta, që sot, lutem, kemi pa bashk me ta. Po! Të lutem, që sot, lutem, që sot. Të lutem, bëhu fort, lutem. E di që e kujdesur shumë për ta. Shumë jam kujdes, po fukarallak, me fukarallak i gëzum, me fukarallak. Qa ka pas motra? Me sa di s'ka qenë mirë me Pej, shëndet. me, po, e që që, e kum tit me kolicë, e kum tit të shishi, mas mromi. Që të spitali, që të aty në spital, që në spital, që në spital, bën terapi, bën terapi u konë, po fukarallak, por e jo. Pej ati spitali, në spital më shlibe më ka dek, Kanceri, një thëshin kanceri, kanceri, kanceri ma myti. Pa kërkonën, s'kam kërkonën, e që që qatë motër, krejt e kom pos zemre. Krejt të i kom po më ka dek, se kanë varrës që shdo e teq. Kanë vetëm breng diçka që se A? ka varrosur pse? Pse to, gjën tojrit e vllazni tojrit e motra janë tojrit e motra në Zvicër e kam bësevot të 15 rëga Zvicër. Kur se i ka dy pren, as janë konë me po, kur unë e kejt, unë e kom këshyrë, ajo për mu në për ta. As janë konë, as e kanë varrës që shdo të heq. Heq, më ka dek motra në spital, i në orë një vlo, nejse ai s'ka, a tjetri vlo në kameni, të natë mira, as janë konë në varrim, as, kur kun hiq, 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 e ma kanë morë gjenozën, e kanë lo atë në Dragadan, Tani drejt të vorri ma kanë qu, kur kom bo me hypun në kambi me gjenoze, n'durt mija dik që mos të më thojnë hallki që i kanë qitë prej shpije, apo din, mos të thojnë hallki që i kanë qitë prej shpije, po dek që të na. Të na, po, në durt mija dek. Ja, ti ke qenë? Po, une, une, e jum konë të najtë në spitole. Kur kush, kur kush, asin orë me pas, e kanë që kush. Une, E orë ka marrë gjenozën, e të më kanë qitë vlëtërin pejkerit, as të më kanë gjonë vërrim, Vlazni tojt e motra toj me konë si këshin qitë për shpije zemre, e me nënë e motër. E ka larguar nga shpia motra tuaj? Motra më ka dek e re. Sa vite e kujdesi për motrën? 31 vjet motra. Po, sa vite e kujdes për të? Dajm, dajm, me mu ka nejt ajo, rregullisht. E as vllaznia, as motrat, e kur shkove e çova xhenozën, thash s'më keni lënë, thash në varrim zoti jam marrë, ftyrën me vllaznia me dy motra, poshtë me Zvicër, i kishin shpue telefonat, i kishin shue, keshin ha ha ha, a xhenozja tu varros. E ka jeton ti? Lutem Unë jetoj me Zotin, jetoj. Vetëm vetë jeton? Vetëm, as kolib. Nuk ke fëmijë? Jo, s'kam fëmijë hiç. E nejse për burrë, për do s'po më intereso hiç. E motra më ka dhim, loqkën e zemrës. Krejt i kam telefon me, me varrën. Të gjitha, të gjitha i kemi, i kemi, i kemi, edhe ne i kemi parë, të kemi parë me motrën që po, je kujdes shumë, po, që ke dhënë intervistë vitin e kaluar. A dy motra i gëzume, s'mu interesu për motër të vetë me pasuni, e me fëmi shpinë e kanë plot, një farë motrën në Zvicër, I ka lyp, ren, ren i ka lyp, as i norë me po, as spital, ditë e xhumaje më ka dek, në shtë, në shtatë, u çu herët, krejt folke, u çu herët, aj motër, tha po du me dek, thash jo ti s'e ki nijet me dek, thash po unë jam me më të mësë ti. Ja tha motër, tha unë po duha me dek, ja pa ta ble një zinxhir të hodha, di për qika në dërë, Që se që po i qesim dorë, u çu herët e haq, tha pse po e hjek zinxhirin, tha unë po du me dek, tha shumë, tha jam e smut, po du me dek, tha që ti s'ki me dek hiç, edhe tri motra, veç emën motra, sa ato motra tjera s'janë. E tha, është ti e vogla qysh me dek, tha unë sot, tha veç, ama dërën, tha ma ba hallall, më ke kqyrë, tha shumë, Tjerat motra në qafë në poqin, tha në qafë në poqin krejt me vllazni me tjera motra që s'ma kanë çelë derën kurrë, as më kanë marrë një mollë, as më kanë marrë një mërzi me hjekë. Të lanë ndonjë porosi në fund, krejt motra? Veç ma dha dërën, tha, puthin në poqe, edhe tha, po du me dekë, thash hallall t'koftë, mos ka ditë, mos zanë, syti me të në shelë, e thirra mjekun, thash motra është në rëjetë, Edhe me dhanë të nëkësion që mës me bërtit shumë me kojt. Kjo të më fort. E, s'e ka kqyrë kërkush, hiç. S'u interesu kërkush për ta hiç zemra, ja me kush hiç. Hiç që shpirti s'ma shumë ka nejtë uni, ajo, e motrën Zvicër me 15 rryga, morja e rrykët ato, e në qofë që qike, po që ku t'jenë e mos jenë. Të uroj ma të mirat, bëhu fort lutem.